Qëndrimi jonë që në rastin konkret nuk ka vepër penale, për arsye sepse personat nën hetim janë përballë një marrëdhënie juridiko-civile të pastër, nuk mund të aludohet që me anë të ligjeve apo VKM-ve të cilat as janë atakuar në kohë, as janë kundërshtuar, të pretendohet, po themi, kryera vepër penale korrupsionit. Qëndrimi i Ria thotë se zoti Berisha në dyshin e kryeministrit ka vendosur të gjitha strukturat shtetërore në funksion të dhëndrit të tij Amar Bërmaltezi dhe ky fundit po ashtu dyshohet se ka bërë transakcione me biznesmenin Fatmir Bektashi. Në dosje nuk ka absolutisht një gjë të tillë, në dosje që ne pam nuk ka absolutisht asnjë lidhje me këtë akuzë. Atëherë qëndrimi jon në raport me akuzat e atribuara në rastin e Amar Bërmaltezi është që është një qëndrim mohues. Këtë e thejmë e bindje, jo kemi parë aparaqë sa mundëm fashikujt e depozituar nga anë e prokurisë një gjukatë, dhe të akuzosh dikë sepse është një trashëgimtar i likshëm i një familje të mirënjohur Tiranase, si që familja Begeja, dhe se ka lidhur marrëdhënie kontraktore me një trashëgimtar tjetër të një familje tjetër Tiranase, shumë e guximshme. Po themi këtu standardi i provueshmërisë është shumë i ulët dhe me këto, po themi, aludime këtu në këtë vend, po themi, po të cënohet parimi i sigurisë juridike. Faleminderit. Faleminderit. Prokuroria thotë se janë investuar 25.000 euro dhe sot i Maltezi ka përfituar 54 milion euro. A është një pastrim? Më shumë për shqytje, në ashtë të pashqytje këta, do të sëmeri. Qëndroj, një të vendim. Foni dhe dhe ato që dhe të në para gjitatës. Pra, që janë? Nuk që ndërën asë një gjënë nga provat e para gjitatës. Të kaloj pak se janë falemderi.